Prifti ndahet nga jeta, dhuron respiratorin e tij për të riun e prekur nga virusi. Prifti italian Giuseppe Berardelli hoqi dorë nga respiratori i tij për të shpëtuar një djalë të ri dhe për këtë arsye raportojnë mediat vendase se humbi dhe jetën. Giuseppe Berardelli, kryeprifti në Bergamo, vdiq në moshën 72 vjeç. Ai u pranua në spitalin Lovere pasi kontraktoi koronavirusin. Ai hoqi dorë nga respiratori që komuniteti në famullinën e tij kishte bler, që ai t'ia dhuronte një pacienti të ri. Një gest solidariteti që zhvendosi komunitetin ku ai jetoi për 14 vjet. Më shumë se 50 prifterë kanë humbur jetën e tyre për shkak të epidemisë COVID-19.